Paraditja sot me ka shënuar edhe për mbyllin e procesit nëmërimi të votave në të katër qarqet veriorë të Shqipëris, në atë të Shkotës, Lejës, Kupësit dhe Dibërës. Gjatë nëmërimi të votave nuk është shënuar ndoj incident dhe asë problem që mund të vinte në diskutim procesin. Koalicioni Partia Demokratike Alianca për nërshim ka rritur të siguroj në veri të Shqipëris 14 mandate deputeti ose 2 mandate më shumë se në zjellet parlamentare të 4 viteve më parë, duke zjeruar kështu ndikimin e sajnë në këtë pjesë të vëndit ndërsa partia socialiste që karoj e vetë me në zjedhje do të përfajsohet në parlamentin e arshëm me 9 deputet ose një deputet më pak se 4 vitë më parë, që ka shënon një rënjë të ndikimit të saj në këtë zonë tradicionalisht të djathë. Në këtë rezultat të socializve, pati ndikim qarku i shkodrës, ku ata fituan vetëm 3 mandate nga 4 që kishin në zjedhjet parlamentare të vitit 2017 edhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka pësuar humje në qarqet verjorë të Shqipëriz duke marrë vetëm një deputet nga tre që kishte në zjedhjet e fundi parlamentare. Ndërko ajo që era më shumë në sy në përfundim të numrimi të votave, është rezultati a rritur në qarkun e shkodës nga partia social-demokrate e Tom Doshit, e cila mundi të marrë dy deputet nga një që morri 4 vite më parë për në shkodër. Komisionerët që ishin pjesë e procesi, shprejnë se zgjelljet ishin dërmë të qetat të zhvilluara deri tani. Në është zgjelljet e kodët që marë pjesë i kretarës e se në në kretarë këzë azëhet, dhe mduke që kjo është në zgjelljet ma qeta që kemi pas deri tani, dhe shifët e vetë dhe të numri i lartë që kanë në votu, besoj që teknologjia ka funksionu shumë mirë në këtë rrë. Si pas komisionerve, teknologjia ndikoj pozitivisht në ecurin e procesit, por është i nevojshëm një trajnim më i mirë o aparatorve për përdërimin e saj. Mendoj se ka vend me përmërshu, sepse edhe, edhe personat e ta që janë trajnu operatorët, që janë trajnu për me përdor pajisjet elektronike, kanë pasë të, të vështërësit e veta në instalimin e tyne, në hapjen e tyne, në nezjen, përdorimin e tyne. Si pas komisionerve, përdorimi i teknologjis në qëndrat e votimit ndikoj edhe në rritin e besimit të votuazve, qka është edhe një nga anët pozitivit të zjedhive të 25 prilit, për zërin e Amerikës nga shkodra Pëllumësullo.